Po them këtu mbranda tjetër gjë. Po po mbranda deri në dy fona. Është jena për mbranda dy fona. Mbranda tjetër gjë. Mbranda ti duhet me kriju linjën tënde. Siç e krijon ti unë dhe secili. Po fun për gjithë, ti si koncept. Si koncept. Aha, tash një rregull. Kuptova. Tash e permisova, se thash mos po më thu mua direkt. Po, po flasim bashkë dhe ti duhet me kriju linjën tënde. Përmendim ta. Po, po. Se për shkakun falë se nuk e di. Për shkakun. Për shkakun. Pi një shemë më konkret. Zdike me të marrë shemë atë në shpi. A e që të kujtove të repriza? Jo, zdike me marrë një shemë që me ta shpjegu që du më thonë. Zakonisht i inteligent ma zdi të bu. Jo, jo. Para gjumit, ja, se ikin shemë. Ja, mjë, se gjej shemë, por... Okay. Por që... Do më thonë, dalën është i qarë, për shkak që ti ke një marrëdhënie X me njërin prej nesh më shumë se sa me tjerë dhe pastaj përshkallëzohet. Dakor? Kjo është normal. Sa do unë për shkak njoh më tepër nga të gjithë ta, njoh Romeo. Po, më tepër, se vrejesh. Më tepër nga të gjithë. Po. Njoh më shumë atë. Do vrejesh. Po kjo nuk do të thotë që mos kemi dy linja të ndryshme për momentin. Nesër mund puqen ose mund ndahen. Po për momentin se cili paralel dhe këtë po kërkoj ty unë. Cilin e kam? Që duhet ta kesh. Dhe e kam. Nuk e ke. E kam. Jo. Pse? Sepse kështu më jep më përshtypjen. Po a e ke ti mendim tonë më bon? Tem. S'ka fol më. Për shembull, për ty s'flas më kërkon. Për shembull. Këtë pra, po të ta shpjegoj. Po, të të me dhoni shembul. Shembuli është që ti... Sepse unë gjithmonë jam në linjat mija, në muhabetin tem, në levizjet e mija, bashkëbisedimet e mija, ja. Në temat e mija. Je gjithkun si ty e njofë se cilin. Si mrapa. Si ty e njofë se cilin, jam mrapa, kërkuj që. Si mrapa, pashta jeni mrapa, janë mrapa me, kush do qovë që ti me ndonë, po... Më brapa kërkujës jam. Je sigur? Qemë përgjë? Dakor. Unë këshu e perceptova. Se së është momenti. Po se di, mendoj që... Unë përshu e zdo doja të kishan. Unë të doja të ishin 18... Linja dë veta. Pastaj, se që jena për momentin, se cili. Se qësh mundesh me bo një analisti për një dit, që... X personi është linja tjetërit. Po nuk jena... kam perceptimin e mija. Po pëtër. E në perceptimin normal e po, për së s'ka në gjë. Mund të gabojmë. Mund t'jem kredi gabumë. Po që... Po që ki qef me dalë? Jo më pëse. Dhe mund... Ki qef. Ta kuptoj unë, e kuptoj që. Mëno me e pa pak se si duket nga jashtë histori, përndër. Po s'mundesh me di si duket nga jashtë. Po mundohem më, po. Pak të ndoshta mundohesh, po s'mundesh me di. Ndoshta nesë djebë si gjo. Ndoshta nga jashtë, me bo me të analizu ty. Më s'ma keq kupto se si në të ta thonë. Për moshën që e ki, për moshën që e ki dhe për vojat e tua që me ndoj që i ki, sepse ju shumë di për ty, me të kalëzu drejten, po natyrisht që ki për voja, sepse është edhe koha, edhe moshën e kje, edhe gjithë që. Do kë shumë, mësë ma keqë kuptua. Që në është ta ma keqë kuptua dirë, po shumë adolescent, dhe po kuptua. Po në shumë jam jetë më. Shumë adolescent, shumë si e për shembul të mirë. Si do më për mu... Do të me dhonë shemë të madhë, njërë të madhë. Valohet brejnë me dhonë shembol të njeri të madhë, sepse edhe me tjerësi, po si shembol i mirë për mu që meriton, ti nuk i shembol i mirë. Kush i shembol i mirë? Nështë është për mu... Si e shembol i mirë? Nështë për mu, është mendim shumë i ka punë, sepse në tërko, troj mendim për ty. Se më spi që i prigjumit, po ti si shembol i mirë për mu. Po pësë?
Po kush është shembulli i mirë për ty? Po tash kush është shembulli i mirë? Jo këtu, jo, kush është shembulli i mirë? Po ta tregoj me kohën, sepse kena ditë të mjaftueshme me tregu për shembujt e mirë. Po sidomos ti që mohesh në shta. Si profesionesi. Se di që me thonë. Dhe me kenë më eron. Qa dhe mos me fol? Me fol pak. E din edhe vetë i ku i ki gabimet e tua. Së di, pa së po kuptej. Me fol më pak. Mas me këty. Mas më marë. Ketë këto i bojnë ana përveç teje. Ke. Ti bojnë jo, mas ti bojnë. Jo, jo, jo. Këti i bojnë apë du me dhëtë. Se cili i bojnë njërën e vetë me këtyje, me keshë. Me... Se në fakt nuk jetë i ba superiori. Për ti nuk jeshe e mbëllim i mirë. Po s'ma ke që Po pse pra ma shpiko se s'pa? Po ta tregoj, po ta tregoj. Njërën, njërën që shflet, njërën që është qasësh, njërën që është e trajton një vajzë, njërën që është këthen për gjigje, njërën që është... Unë mendoj që ti si e shembul një mirë, je shembul me kam të thyme, pojza. Kështu, po ndërko, na kena me një unë një tjetërit. A vetëm. Po, humorin ta kuptoj, se shkodran t'i duj, kam shuk shumë të mirë. Okej. Okay. Humorin ta kuptoj? Ose di që shembul i dënë ti, po, unë shu jam. Duhet me më përbalu i shu. Ty me të përbalu i shu ma? Duhet me më përbalu kështu, kështu si që jam. A, duhet me të përbalu kështu. Si në arë me të përbalu. Po për që? Po për arë me të përbalu. Si përbalojmë njëni tjetër. Po kena ko o vlasë këtë dhe në finale, dhe kena më knajzë bashkë. Ne për këtë punë mirë arë. Këto jenë anë. Me bo ushtrime, me folë. Mi dhonë mendimet, mi ndesh mendimet. Dhe në finale me veti kam të marë. Stani. Shala? Stani, se. Shala. Ki ko, po mu s'na u mërzit? Jo, më përbë shala. Me ik. Herët me kërku me dalë, anaj sen. Më su mërzit do në? Se. E shef që jam i mërzit do në? Për momentin nuk shof që jam i mërzit, më të nështë me kohen. Së një fitë që. Nështë me kohen mërzit është. Së një fitë. Se përbalon se të kuptoj. Më nështë. Nuk mjef edhe... Nuk mjef... Nuk mjef... Nuk mjef... Nuk mjef... Nuk mjef... Nuk mjef... Nuk Po, nuk një as pak. Hiç zero. Sosu mjef... Zero, zero. Mu, edhe ti mu zero, zero. Mjef vetëm i tu. Edhe unë në që ty. Ne këtu më këdhonë për shtypin që s'ke një linë të ndë, kaq. Unë të thash. Ti s'ke linë. Ti shef që a bëndi kushtjetë dhe bënë mas ti. Kaq, që a thjeshtë. Ty s'të duket, po mu më duket. Si që të duket mund ty pa shemë, shemë dhe keqë. Shë njëtë gjë. As ti se pranën vrejtja. Edhe prej që ta pranën me këtë temperament, harroj e më. Pas një. Okej, okay, dhe mërë. Kjo është perceptim jam. Po e permison me kohën, se nështë ta e këndru fjalin. Nështë të tjerët vinë në linjen tane, bëdo me thonë. Po të kuptoj se. Të tjerët ma në linjen tane? Ndoshtë. Duhet shumë punë. Duhet shumë, nështë. Shumë punë. E thu këta. Kush ka me tërë linjen tane ty? Unë, Gazi, Vini, ti. Drini, apo kush? Kush? Kush ka me tërë nga këtën linjen tane? Kush me nërë? Për me me e mra. Gazi. Gazi s'djen dot. Vini. Vini s'djen dot. Unë, s'vi, s'vi. Romeo, s'djen. Ka linje në vetaj. As një s'djen mra pa ty. Po vetë fakte që... Po s'djen ma se s'ka si me tërë. Ti ke krejt tjetër, ti du të me shku diku tjetër për me tërë diku s'të mra pa ty. Po se cili e keni linje në vetë, dhe se cili prej tjetër po, e ka... Po s'të vim pra dot. Sëpse nuk jena këto me një linje. Po për që jeti tu? Për që kjo jam për me tregu vetën. Po pra, linjën të ndër pra. E tregoj linjën tem. Po atë jam të thonë bëj. Shki nevoj asë të me morë linjën tem, asaj, asaj, asaj. Po ti për thu pra, do vinë tjertë mas mjetë. Kush vinë mëra për ty? Ska së kush më tarë? Fash më se ke keq kuptu fjalin. Po jam më burë se unë di që flasë. A, në është atë, po edhe orë të bonë. Ti që se mendon që zdi që flasë, okej, dhe kërë. Ja, ja. Për ata, më s'ke gabu. Ta shi, një gjo, më rejdan. Po je lejtar simpatik, se. Jo, sem simpatik. Për cilë non-stop, më shef non-stop, më analizo non-stop. Unë analizoj gjithë këtë mu, jo më shef non-stop. E din që... Unë analizoj gjithë këtë mu. E kuptaj, e kuptaj. E kuptaj që... Ti je një nga 17 veta që analizoj. Nuk është të analizoj ty. E kuptaj që... E ndjen energjin të amë. E ndjen energjin e kujtë? Të mbretë. E ndjen energjin e gjithë kujtë mu. Është normal, po posë ndjeve energjinë e tjetëri tu, je kotë.
Edhe du të mirë për 7. Po të ndihmoj, gjatë kohës kur kalojnë ditët mërzitë, është marrë me vete. Ta shtri dorën, dhëmë, hajde, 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 hajde. Pse dhe onaj? Para shikon që do mërzitën dhe do më një mosh tje. Hajde, vlashko, hajde, hajde. Jo, plak, mlen me ikë, më skimërat. Hajde, hajde, hajde. Ja, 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 dejt, lakë, kam e të morë ty. Mlen me ikë, vlashko, se s'ka problem. Ja, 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 ty, me vete. Mu me vete? Me vete, me vete. Pa, pa, pa. Mu s'du kërkët me vete? Ja, ty s'po t'la, esh, hajde, ikë, më s'du të zë. Po dalë, jo, vla, po dalë, po jo, po lë, qka një në mu. Se kom të obligushme me të ndihmu se. Pse? Nuk la më dorëzu as lehet me ikë, që as lehet. Po pëse të bëndë me ndoshë më dorëzu? Po, të gjithë mund e kini pytje. Pash, bojna intervjis një një tjetërit, apo? Nëse dëmë për intervjis, të bëjë intervjis sa dush, apo? Por, por e vla dhe jërë, po ti thukur të mërzit e shëshu që? Nuk po të la me u dorëzu. Të marrë me vete. Po që është, nga të vjen kjo mendim, se kupte? E vrej, E vrej që do dorëzohem? Ki kapacitet ti me mojt. S'ka mu kapacitet. Shonca s'ka. Edhe keti. Keti që do e mor mu. Shonca s'ka te. Nuk. T'hargjohen shpet batutat. T'hargjohen shpet. Hop, hop. Se ki t'programu me, i ki stilin e batutat. Dako, pa s'm kupton ti më bu. I ki, nështa, përshka këtë dialektit toske dhe geg, më ndodh nëj batut s'ta kuptoj, është e vërti. Dialekte dalohet. Po sem s'kam dialekt toskun. Gogja të teksum, por... Gogja të teksum toskun? Pse qëfar e kiti? Gek? Unë jam mo gek se ti më gjikan. O zemra ime ti. Okej, gek pro. Pas ke një gek tjetër. Nisë, ti shif, o plak, mere këtë, daqë mere në dashë mësime. Ti shif i linë tonën, mosu bëj këshu si... Si shko mëra pa kujtë. Ka që deshe me tonë, pa përstaj tjera të bëj që të dushë, daqë që vazhdo. Po mëre, po mëre, gjëse si ti... Da që mërën, da që mësë mërën. Këtë njëtë njëmë, mërën, njëmë, mërën, këtë janë këshilat e sakta dhe cilat kanë... Ti s'ke pëse mërzite, pëse ti bëjë, pëse të mërën. Unë e mërzite. Po mërzite a për të... Kushe mërzite? Jo mërzite, po t'ka i këzarit, dhe që ty t'i t'ka i këtë unë. Po që ke, mërën, që? Po që e që? Po që e që? Po që Po më përnej për të themë, më së mërzit, unë të thash, misisht i vjen dhe shimë thuj, jo për do dërzojsh, jo për do por dhe i kalin dhe rëtonit, o, meriton. Aja jo, tja ke... Po mi më mëndimi im ishte, ti pse e mërë shu, pse u mërzite? Po ti vetë fakti që për përmend të mërzitur, ti je i mërzitur, këto momente. Po se mërzitur, unë jam i qetë kretë, jam krevat, të dhash një këshia si misore, ti e more, edhe më the mu, jo, do mërzitur, do të mërë për krau, Pa s'ka më du me, se janë bot ditët ako me morë kush për kravë mu. Pa, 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 fantastikje. Pa mi e kur, më merë. A je për duar të rëkitje? A je për duar të rëkitje? Më merë. Kjo që i përbëjmë një të shi, është i pari mua betë serios që i ke bon Big Brother. A je për duar të rëkitje? A përshet që je për duar të rëkitje? Ti je... Më në fund e boni mua betë serios. Është knatësi, sepse përbëj me ty. Se përbëj me ty, ka pesh, mua beti. Po sigur që ka pesh? Është... Ti... Ja, sa kënëshëm. Po pa me rakëse. Do një jemi. Pushat arse, i orarin e gjumit bat juli. E flenë knaqër. Ajë se do rritesh, po. Do rritesh. E ki... Ke ko mu rritë. E ki... Kohën e gjumit bat juli. Pa, po jam shtri. Shumë respekt. Po t'ka kalu, bati juni. Më ka kalu mu. Qërë ore? Më ka kalu mu. Qinë gjithë ore. E flerë, më klasë. Më je fantastik, je për duar të rëkitë. Po duar të rëkitë dhe të shketë, së të ndoj. Je për... A ki gjithë mu notën dhe? Ku e ke kërë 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 shkollë të inteligentit? Sinqeresht. Së më kupton të ima vërësh, jam larkë partë. Po dhe je larkë, më. Po qëta që je larkë. Kë e ke kry? Kërë më kry? Shkollimin. E inteligencës. Se nota 10 je. Apo jo, baci Juli? Në Shkodër. Kratësi.